Një nga spikeret e CNN, Sara Schneider, së fundmi mes lotësh ka rëfyer se është diagnostifikuar me kancer në gjii. Sara nisi me një kërkes duke u thënë shikuesve të mendonin për 8 gra që i dua në jetën e tyre. Numroni këto gra me gishta, statistikisht njëri prej tyre ka ose do të sëmuret nga kanceri i gjirit. Unë nuk jam e sëmur asnjë ditë në jetën time. Unë nuk pi duhan, pi rall. Asnjë person në familjen time nuk ka pasur kancer gjiri, e me gjithatë ja ku jam, me kancer në fazën e tretë. Është vështirë të thuash me zë të lartë. Kanceri i gjirit nuk është më një dënim me vdekje për shumicën e grave. Për të gjitha motrat e mia, të bardha dhe me ngjyrë, ju lutem, bëni mamografi çdo vit, tha gazetarja me sytë përlotur dhe zërin që i dridhej. Kjo që më ndodhi është diçka që nuk mund ta parashikoja kur, po mësoj se pa marr parasysh se çfarë ferri përjetojmë në jetë, unë jam ende çmendurisht e dashuruar me këtë jetë. Jam më e lumtur sepse nuk stresohem më për gjërat e vogla, budallaqe që më mërzitnin, dhe tani çdo ditë që marr një frym, jam e lumtur që jam akoma gjallë me ju, kolegët e mi, familjen time dhe mund të qeshim, të çojmë dhe të shpresojmë, dhe kjo miqtë mi mjafton, tha ajo mes lotësh. Sara zbuloi se ajo do të shijoj çdo gjë, bukurinë dhe gëzimin në jetë, sepse jeta është shumë e shkurtër. Unë po jetoj dhe po dua të jetoj sepse e di që jeta mund të jetë e shkurtër. Unë nuk e di se si do të përfundoj kjo, por ne kemi aftësinë të shijojmë çdo moment, përsa kohë që marrim frymë, përfundoi ajo.